lidhur me pavlefshmërinë e akteve dhe përcënimin thelbësor të drejtave të mbrojtjes në këtë hetim. Cilat janë kërkesat tuaja? Kërkesat tona janë që kërkesat për gjykim të deklarohet kërkesë pavlefshme. Aktet i rikthehen prokurorisë. Prokuroria detyrohet të njohë mbrojtjen me të gjitha aktet e tyre paraprake sikundër normën ligji dhe mandejt të fillojë përsëri procedura e përfundimit të hetimit paraprake. Dhe qëndrimi i SPAK cili ishte? Qëndrimi i SPAK-ut ishte që nuk pati ndonjë qëndrim të qartë lidhur me këtë pikë SPAK-ut. Gjykata kërkoi kohën e saj për të